Ekstila mirëmëngjes. Cila është agenda e punimeve të komisionit sot? Po, Esmeralda, në fakt, komisioni hetimori ngritur për shkarkimin e presidentit Ilir Meta mbyllë edhe punën e tij trejavore pikërisht ditën e sotme në përfundimin edhe të afatit të tij zyrtar që nga koha kur u krijua dhe miratua trejavë më parë në parlament, duke miratuar edhe raportin përfundimtar që ka si objekt shkarkimin e presidentit Ilir Meta nga detyra për shkak se sipas majorancës ka shkelur rënd kushtetutën me gjuhën e përdorur dhe veprimet, deklaratat nga presidenca, por edhe në media të ndryshme të presidentit Meta përpara, gjatë dhe pas fushatës zgjedhjeve parlamentare të 25 prillit. Pikërisht ditën e sotme pritet që komisioni hetimor të miratojë edhe raportin përfundimtar ku do të kërkojë seancës plenare shkarkimin e presidentit Meta. Pasi ky raport përfundimtar të miratohet nga ky komision që është ngritur pikërisht për shkarkimin e kreut të shtetit nga detyra, do të ketë një seancë diskutimi dhe debati në parlament, i cili në fakt datën e të cilit pritet ta konfirmoj edhe konferenca e kryetarve, pasi javën tjetër pritet që të ketë një mbledhje ku do të kërkohet të futet në rendin e ditës edhe pikërisht ky raport i komisionit hetimor për shkarkimin e presidentit Meta, dhe më pas do të kenë të drejtë deputetët e kuvendit të Shqipërisë që në atë seancë që do të caktohet të shprehen në lidhje jo vetëm me votën e tyre në fund fare, pasi do të duhet nga ana e majorancës plot 94 vota në mënyrë që presidenti Meta të shkarkohet nga detyra. Do të shohim nëse majoranca socialiste do të arrijë këto 94 vota, por kujtojmë në fakt se gjatë këtyre dy viteve kur janë djegur mandatet nga ana e Partisë Demokratike dhe Lëvizje Socialiste për Integrim, socialistët kanë treguar se për ligje të cilat kanë patur nevojë për shumicë të cilësuar apo ligje fakt dhe rasti i presidentit ku kërkon 94 vota, është treguar fakti se ka arritur t'i siguroj, por duhet kujtojmë edhe një fakt tjetër, se ky mandat është në përfundim të tij dhe do të shohim nëse deputetët e opozitës parlamentare do të votojnë pro shkarkimit të presidentit Ilir Meta. Eksula, ka ndonjë mundësi që mund të tërhiqet majoranca nga shkarkimi i presidentit, nisur dhe nga precedenti i komisionit të mëparshëm, apo janë të vendosur tashmë për të shkuar deri në fund? Të paktën deri më tani publikisht të gjithë zyrtarët socialist janë shprehur pro shkarkimit të presidentit Ilir Meta dhe të vendosur. Ka qenë kryeministri Rama i cili në datën 9 maj në një komunikim të parë me deputetët e dalë nga zgjedhjet e 25 prillit ka dërguar në fakt një mesazh të qartë kundrejt deputetëve të paktën grupit parlamentar socialist se presidenti Ilir Meta do të shkarkohet në blok. Të paktën ky ka qenë mesazhi nga ana e kryeministrit Rama dërguar edhe dhe deputetëve të partisë që drejton, por nga ana tjetër nuk do të jenë vetëm këta deputetë me votën e tyre, pasi votat që kërkohen janë plot 94, do të duhen edhe votat e deputetëve të opozitës parlamentare, që të cilat do të jenë ato që do të vendosin. Në fakt, historia ka treguar se majoranca i ka arritur kur ka patur nevoj për ligje të tjera marrjen e votave dhe votimin, por duhet teksuar dhe fakti tjetër se jemi në fund mandatit të këtij parlamenti dhe fati do të vendoset edhe nga ana e deputetëve të opozitës, të cilët me votën e tyre do të shprehen pro ose kundër shkarkimit të presidentit Ilir Meta. Megjithatë, anëtarët e opozitës në komisionin hetimor janë shprehur pro shkarkimit presidentit Meta. Megjithatë, fjalën e fundit do ta kem pikërisht votat në kuvendin e Shqipërisë, Esmeralda. Po. Mirë, faleminderit Eksola.